Allahu na mjafton dhe ai është zgjidhënësi më i mirë i punëve. T'ja besuarit çështjet Allahut, më të lartit, Zot, dhe të imbështeturit ati, të shpresuarit në premtimin e ti, të qenit i kënaqur me veprat e ti, të menduarit mirë për të dhe të priturit lehtësi prej ti, janë nga frytet më të mëdha të imanit dhe nga atributet më fisnike të besimtarëve. Kur robi shpreson për një përfundim të mirë dhe mbështetet në Zotin e ti, e i gjen mbrojtje, kujdestari, mjaftueshmëri, mbështetje dhe ndihmë. Kur profetin Ibrahim e hodhën në zjarr, ai tha: "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Që do të thotë, neve na mjafton Allahu, ai është mbrojtës i mrekullueshëm. Dhe Allahu, më i larti Zot, i a bëri zjarrin të freskët. Sa herë i dashuri ynë Muhammed alayhi salam dhe shokët e tij, Allahu qoftë i kënaqur me të gjithë ata, u kërcënuan me ushtri dhe batalione të idhujtarëve, ata thanë: "Neve na mjafton Allahu, ai është mbrojtës i mrekullueshëm." Ata u kthyen me dhunti dhe mirësi të Allahut. Nuk i gjeti asgjë e keqe dhe fituan kënaqësinë e Allahut. Allahu është zotrues i mirësive të mëdha. Njeriu i vetëm nuk mund të imund fatkeqësit, as të i luftoj i mjerimet, as të hahet me vrerosjet, sepse ai është krijuar i dobët dhe i pafuqishëm, përveç nëse mbështetet në Zotin e tij, i beson mikut dhe mbrojtësit të tij dhe mbështetet tek ai. Çfarë mund të bëj tjetër ky rob i gjorë e i përulur, kur e rrethojnë sprovat dhe e mbulojnë mundimet? Në qoftë se jeni besimtar, atëherë mbështetuni tek Allahu. Pra, o ti që dëshiron të japësh vetës këshilla të sinqerta, besoi të fortit, të pasurit, zotruesit të pushtetit, që të të çlirojë nga fatkeqësit dhe të të nxjerrë nga vështirësitë. Bëje moto dhe pet këtëndin: neve na mjafton Allahu, ai është mbrojtës i mrekullueshëm. Kur pasurinë e ke të vogël, fetarinë të madhe dhe burimet të dobta, thuaj rregullisht me gjithë zemër: "Hasbunallahi wa ni'mal wakil." Neve na mjafton Allahu, ai është mbrojtës i mrekullueshëm. Kur sëmundja të godet papritmas, kur gjendja e keqe të bën presion dhe kur mundimet të vërshojnë vazhdimisht, thuaj: "Hasbunallahi wa ni'mal wakil." Neve na mjafton Allahu, ai është mbrojtës i mrekullueshëm. Kur ke frikë nga një armik, kur dridhesh para një shtypsi ose kur i friksohesh një çështjeje që lidhet me punën, kthehu ka ai, më i larti. Thuaj: "Hasbunallahi wa ni'mal wakil." Neve na mjafton Allahu, ai është mbrojtësi i mrekullueshëm.